shikues dhe mirë se keni ardhur dhe sot në këndin e kuzhinës. Do të vim sot pran jush me recetën tuaj, do të shohim çfarë do zgjedhim, por jam shumë e sigurt duke parë edhe këtu në tavolinë të gjitha produktet e receta juaj sot do të shumë vlera ushqyese. Mirëmëngjes Sheftiti. Mirëser dhe të përgëzoj për përzgjedhjen. Un kam zgjedhur sot një sallatë shumë të thjeshtë, po është goxha e gjithë dinë bën sallatë. Po, kjo është shumë e shëndetshme dhe desha që të shtoj në kësaj recete një lloj salse që i bëhet kësaj sallate, që është me salcë kosi dhe me disa ingredientë tjerë që mund të përmend gjatë rrugës. Kemi emrin kjo sallate ka sallatë me nenexhik apo nene. Shiko, tu tregon që e përmban. Kjo i jep aromën e vetë sallatës, kështu që e ka marrë emrin vetëm nga nenexhiku, sallat nga nenexhiku. Atëherë kemi sallat të freskët, sallat të qine. Kjo nuk kemi import. Nuk është importi. E ka rritë beron me kepa qeve. Avokado. Dhe muzikin që emrin aty kërë tepa, po... Që nuk bëjë në Shqipëri. Avokado, që do t'i bashkohet salcës tonë. Selino, pjesën e brëndshme, zërmër. Zërmër, pak kastravec, qep njoma dhe sa domatina. Domate një rëkastre. Po, domate që rëkastrite, sa të vogla. Në vogla po, kështë? Po, qene kanë të plëmë. Do dalë bravo të kejimi lekshët. Oke, fillojmë me salatën jeshile, që do prejet jo shumë hollë. Gati një gishtë e gjysë, apo një cilimetre e gjysë. Shumë gjelë vërim të pjata jonë e sotme. Do të na duhet të eqim pak, ndoshta, se shumë salat këtu. Për një salat që do bëjmë në display, do bëjmë në atë... Në do të bëjmë tjeshtë për të treguar. Oke, për të treguar, kalëm me rrugullat, që besoj se një, dy herë dhe me aftonë. Marim pjesën më sipërme. Bishtat mund të përdojmë edhe ke gjdolloj supe. Rukëra shumë e mirë për që arkullimin e gjakut. Atere kemi selinon. Që tam do të marim pjesën e bishtat? Do marim pjesën e partë, po do të presim në form diamanti. Diagonal. Nuk e di se sa janë ambisat të predispozum për të angrenë të gjallë, po unë them se... Ajo shqie nuk e mbet, vlerat të shqyse i ka, përse jo? Qepa njom? Qep njom, gjithashtu e për... I përmë diagonal? Me gjithë, bishtat kasim. Domatini, apo pomodorini, nga italishtja, domate qeshi, apo cherry tomatoes. I presim në mes, në dy. Janë domate që mbarojnë shumë shpejt. Sa në kulpiruni, o për shduket. Se radhe, do bëj një prerit kastravecit, pak si... Strange. Paga shumë këtu. Po është e më hollë në të rrasë. E prerë hollë si salada. Të përqenë, moj? Të përqenë shumë. Kjo është për të shëqëruar një nga ato tavolinat klasike. Besoj se për një salat është mjaftë. Bëjmë dhe përzirin para prake. Do kalëm ke... Jo, avokado të tjedim më vonë. Pa kryp. Atere, unë kam të pajisin këtu që të bëj salcën.
E kjo, kam tre lukë salckosi. Nuk e di se si do punoj kjo makineria re, po besoj se është për këtë punë. Tu ka Nenexhik të tharë edhe pak borzilok. Apo selfion, si I thonë ju? Borzilok. Borzilok. Se nga gjithë thonë basiliko? Edhe basiliko. Kur Itali I thonë basiliko? Kudo kam nga një emër. Në Angli I thonë bezel. Është e njëjta bazë. Vasil, basil. Ok. Gjithë kërën të këshqivja për zilok. Pak krip. Unë është edhe pak qumësht. Atere, edhe pak qumësht. Pa. Që të në regulloj. Dhe do t'i rajmë këto në mënyrë që masa të bëhet kremoze. Na dohet kremoze për t'i edhur salcës tonë. Salatës tonë. Dhe kjo qëtë një dressing salak, salat. I vishet salatës, është një loj... Do shtuar mirë fare është dhe shtojmë edhe pak avokadën. Brënda në masën e përgatitur të? Duhet... Avokadën dhe idhët edhe atje edhe gjusë për në edhe të brënda. Se disi qërët avokadën me? Prutja avokadës. Se disi qërët? Shumë këllaj. Avokado është shumë mirë edhe për ata që bojnë nga artriti. Mund të letësoj lindjet dhe mund të ullim mundësine sa e si lindje. Shumë e kolajt. Okej. Pjesët tjetër dhe të presim në sopat vogla. Dhe të të ashtojmë dhe salata? Po. Dhe të përfundojmë me atë që jep emrin kse salate. Në në qiku. Salat me Nenexhik. Edhe pse është ndeshme shumë, avokadoja nuk është në një frut me shi edhe jashtëzakonshme në fakt. Dhe kjo ngellet opcionale për gjitha da... Asë që bëhet fjallë, avokado është opcionale. Kemi... Vinë nga Amerika Jugore, shumë e gajtë. Qarë do të bëjmë tani me masën për sëri? Ta prashim me avokadën salcin. Salcin dressing. Shtak. Rudina, kjo ishte dhe salca apo veshja e salatës. Në t'ja veshim salatës. T'ja veshim në mënyrë që ajo t'i jetë mbuluar sa më bukur, por më në fund kam përshtypjen që gjithë shka duhet zaurohet, për në stomak gjitha. Do luajmë pak me dekorin të kjo salatë, ka diçka që do t'a bëjmë më të bukur për syrin? Mos kime rakë se gjitha janë në rrugë e sipër. Të gjitha të bëjmë. Avokadoja është shkrirë të rësirë, shta nuk duket fare, është e gjitha e të rejtë. Besoj se mund të këtë një mbetu në një copë. Atëre kemi mbretin, apo emrin e kësaj salate. Të të... Dhe të aheqim fletë më shpete. Ne nga duhem dhe të fletat. Fletë. Në këtëse dhe që do. Aroma është shumë në mërgjit ashtë. Shumë freske, sa është kudur. Sa është kudur. Gjithë shka bio.
Mua avokadoja më duhet për të përgatitur maska flokësh, maska fityre. Nga futën në estetik. Po fillohë të flasu për estetikën. Nesër mes mare. Për shka e shërbeni në gjiku përshem. Në gjiku për vetë për aromë. Okej, për një pjatë salatë. Besoj se është mjaftueshme për pjatën tonë. Besoj se është gorgja e mjaftueshme. Ajo salsa më intrigon. Okej, pak. Kriba, edhe këtu edhe këtë salsa. Dhe të përfundojmë me pak plur urdhë. Dhe këtë salsa mund të punojmë në qovë se është shumë e trash, mund të shtojmë pak qumësht. Shumë pak, shumë kjo dhe shumë pak. Kjo është, duhet të rridi në të mënyrë. Atëre, do më si është një pjatë mu? Ja që duhe dhe automatia për të fyrë pak në gjyrat. Do marrë dhe e fësipër. Êshtë qdo gjë e freskët, salata kërcet, silinoja e freskët, qepa e njom, apo preshi, preshi kodret. Êshtë i freskët, dijet. Avokado gjithashtu. Edhe rukula. Opsione plot ka për të tjeveshur kësaj salate. E fundit pare do të ngellet momenti kur ne do të hedhim salsën që kemi përgatitur. Ja, dhe kjo mbaroj. Dhe kjo është i ambitot. Dhe si përfundim do edhim dhe pak vaj. Vaj është opcional, dikush e do thjesht pa vaj, dikush e do të mbytur me vaj e kryp. Kështu që mund du t'jedh shumë pak vaj, ansore. Dhe do përfundoj një domatini apo pomodorini. Një salë. Nuk ka fund. Do të salsë mund të kontrolojmë, apo në qofë se nga përqenë shumë, mund të edhim edhe më tepër. Pidhi prapë se nga shies. Në kushinën në franceze, përdojë shumë në salatë qile, dhe quhet french dressing. Ndaj të ashtë është salatë klasë, nga duart e shef titit sot. Falenderit, Rudina. Kjo ishte gjitha, së nga medhjo tjetër, vetëm... Rituali që vetë të fund është do gatimi. Testimin dhe në epë notën. Doa të provoj pak nga kjo salsa. Ke frikë se mos kapësh në një avokado, bro? Do të provoj të gjitha pas pak, në njërë pas e të bëjë përshëndetje me teleshkuet. Normalisht, avokado do dhe pak lëngë limonin, që ose ti nuk të shionë ashtu si shduhet, lëngë në limonit e regulonë. Që që është opcionale e konsumatorit, që të shtoj lëngë limoni, apo krypë më shumë, apo për mu, kjo është e bërë. Ishte fantastike. Miqtë të dashur, kemi sjellë për ju sot një salat nga Shef Titi, shumë të shëndeshme, shumë të këndshme dhe shumë të bukur mbi të gjitha. E kemi këtu, provojeni sot dhe servireni për familjarët tuaj. Mirupafshim nesër, në orën 8:30.